Sot ju kemi drejtu gjithë deputetët parlamentit të Kosovës për jashtu ata të listës serbska për të bo pjesë e grupit i cilit do duhet të ndërtohoj nga deputetët të parlamentit Kosovës për të fillu amandamentimin e ligjit për dhomat e specializume. Ne konsiderojmë që janë dy nene shumë problematike, të cilat nuk janë përputhje me ligjin ndërkombëtar për krime lufte dhe as me konventat ndërkombëtare për krime lufte. Njëri ka të bëj me kompetencën lëndore që trajton subjektin e ndjekjes nga kjo gjykat, e që është trajtimi për i kësaj bazën të nenit të gjashtë, ku ndjeket vetëm krimet e UÇK-së. Pra ndaj ne besojmë që kur krimet ndjeken në një anë, ose një etnike, ose prej një këndvështrimi, aja nuk ka të bëj me drejtësi, po ka të bëj me pa drejtësi, rrjedhimisht duam të androjmë që ta kthejmë këtë gjykat në gjykat që do të duhej cilë të drejtësi. Neni i dytë që ne duam të riformulojmë e ndryshojmë, ka të bëj aji që është 16 për përgjegjësin individuale dhe komanduse në veprimet e supozume që mund të kenë ndodhur. Sot t'ju bëj ftesë gjithë deputetëve edhe përmes media, përveç që i kemi dërguar kërkesë zyrtare me shkrim, që të jenë në nivelin e detyrës, sepse ata janë përfaqësues të popullit të Kosovës. E populli i Kosovës është i qartë që nuk e duron këtë padrejtësi që vjen nga gjykata speciale. Këtë janë duke dëshmuar çdo ditë me mbështetjen e tyre të gjitha kategoritë shoqënore, përfshirë dhe deputetë. Besoj që të shtunën do të jemi masivisht në sheshet e Prishtinës për të tregu që gjithë jemi kundër kësaj.